Oh, uh, Paka shumë në të njëtën linjë. Nuk do një detyrima dhe e kuptoj që kështë selbi. Sigurisht sepse dhe kërë u tha uh, këto tre vita do t'i pranonit, apo si u duket, vetëm fjalla që shë mbahet peng diploma, vetëm këtë term, duhet t'i bëjt që gjithet t'i alarmoj dhe thot se duhet mbajtur për një diploma, është është detyrim në vetë vetë, është e imja. Pikërisht, uh, dhe këtë detyrim është aji për cilin e imi ngritur dhe ka shënë gjëja që kemi protestuar dhe, dhe kemi thënë është e pa dhe ndaj vitet nuk, nuk duhet t'jen farë në diskutim. Dhe pashtu po të shëtari janë në momentin që kushtet do të pjotsohen, në momentin që ne do të trajtohemi, ashtu si që meritojnë një këtë trajtohen, por edhe studentët në tërsi, sepse jemi, jemi qytetarë të këti vëndi fundja fundit, atëherë pse do të largohemi ne. Pastaj, sigurisht që nuk duhet të uh, përjashtuar nga kjo, ka njërës që duhet të largohen për një rritje profesionale dhe të vind të japin uh, kontributin e tyre prap këtu. As Edhe kjo që nuk duhet të parë, pikërrisht, as në këtë kontekst nuk duhet të penguar, sepse uh, dhe studentët në, në studiot e ndryshme, përfshirë dhe mua, kemi shumë pak të stepur të themi që po, kam dëshirë të largohen për të marë një, një, uh, një, një formim më të mirë jashtë dhe të vita të këtu, sepse do kanalizohi dhe do, do jepe një konet, konotacion negativ, por të gjithë studentët e bëjnë fundja, jo vetëm uh, studentët e mjekstis, Dhe përsa kohë të gjithë profesionistët e fushave të tjera e bëjmë, se mos të bëjmë ne, dhe pse të diskriminojmë i ne nga këtë fakt, vetëm se po themi që ka unges mjekësh. Ne e pranojmë dhe thamë që dhe si student, edhe, edhe avokatët e kanë thënë që uh, qëlimi është i qartë, por mjetet dhe mënyra, mirë. dhe i mirë, po, por mjetet dhe mënyra se si këtë qëlim kërkohet të realizohet, nuk janë të dura dhe po shiet qartë a zi se vetëm, Dhe më dhe në këllish nuk, nuk ishte i qarë dhe nuk, nuk po nëzirgjë po në, në dritë. Baron studimet,